Ja, ku jemi sërish bashkë të ndëruar shikues, gati tani si që ju thash, do të jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me New Yorkun, me afaristin Ramiz Kukaj, me cilin do të flasim se si një restorant shqiptar, një restorant që është hapur ka pak kohë, ka arritur që të jetë në mesin e 100 restoranteve më të mira në New York. Përshëndetje Zoti Kukaj, mirë se na erdhët në program. Përshëndetje, mirë se gjeta. Zotri Kukaj, Daily Mail, dihet, është një prej gigantëve kështu botërore dhe duke gigantëve botërore medial, kuptohet. Një ndjenjë shumë e mirë për neve shqiptarëve që me të vërtet sot shqiptarët kanë një marsh fal jush edhe shumë të tjerëve, një marsh shumë pozitive, sidomos me punën e një juj. Si u bë kështu që të jeni në ballinën kryesore të Daily Mail? Faleminderit. Në fakt është New York Times dhe kritik të ushimit Peter Wells që kanë përgjell mesin 27.000 restoranëve më të mira, mesin 27.000 restoranëve në New York me zgjell restoranin që ka qëllu njëri ndër 100 më të mirë. Uroj që edhe kjo Daily Mail të t'ju shkruj shpejt, si kështu e patëm një fëtë. E patë të njësë. Ashtë, tashti, shala ju ndëgjojnë ata juve, po më gjithë ato kanë qenë për para dhe thëmë dejten pak ka prej televizorë amerikanët që janë edhe revistave amerikanë, këtu që se kam ngrit restoranin që ka qëllu aty ku e shofi me shumë krenari. Thjesht, këtu në shtetet bashkume të Amerikës dhe New York, ku restoranit ka shumë, edhe është shumë shtirë për me arrit, Nikol. Si kështë të thonë, është shumë shtirë për me të arrit, është shumë shtirë për me të gjërësu, sepse është konkurenca shumë e madhe. Arsyeja që ka ndodhë, njëra që ka ndodhë, janë review të mira që ka ndodhë nga klientë konsumator që i kemë, edhe fakti që në restoranit tona, shërbejmë ushqim autentik shqiptar edhe ambienti është i dekoruar me artefakte autentike. Kjo është padyshim një e veçantë e New Yorkut, pasi që nuk është rastis, le të themi që jo vetëm në New York, por ndoshta edhe në shumë pak vende mundesh me gjetë një restorant i cili sjell le të them vlerat e një populli siç është rasti në restorantin e juaj. Por çfarë kanë qenë komentet, cilat kanë qenë ato veçoritë që ata kanë vlerësuar për t'ju bërë pjesë të kësaj liste të ngushtë të restoranteve më të mira në New York? Po çfarë ndodh kur bëjnë përzgjedhje e restoranit më të mirë në New York, i marrin parasysh shumë gjëra, autenticitetin e restoranit, mënyrën e shërbimit, ambientin, pastaj edhe ushqimet, ka shumë, kalon në për një fazë shumë ngushtë përzgjedhjeve. Edhe thëm drejtë, siç e çeka më herët, Peter Wells është definitivisht njeriu më i vështirë kur vjen puna te kritik të ushqimit. Çaj ka shumë, thujt, sidomos amerikan, çaj kurreshtja për me pa një traditë, një kulturë tjetër, është shumë e madhe, është eksperiencë mbi gjitha. Ka shumë pak restorane në New York, mëjë më tonë shumë pak o që njerëzit e sjellin kulturën e vetë, marrin guximin për me sjellin kulturën e traditën e vetë, mes asaj, mes ushqime autentike me dëpërtu. Kryesisht, kjo është gjoja ma kryesore dhe ma që i ka pudre aty. Zotri Kukaj, që sa vite jetoni në shtetet bashkuarat Amerikës, edhe në tërgo fillimet kështu të këti restorani, se besej për me arë direktur është do shumë punë, shumë sakrificë? Po, në shtetet bashkuarat Amerikës jetoj që 27 vjetë ashtu. Restorani po që ka qëllu është hapë para 5 viteve në Bronx, pas ta e kem hapë në restorani në dytë në Manhattan, e restorani të tretë është këtur në Stampa. Normal si krejtë mërgjimtartë që edhe shpërngullin që janë shpërngullin gjatë kohës lufës, edhe jem njëri për atyna, e ka marrë që se shtash para 27 vite dhe vendosë të në Amerikë. Ideja për më hapë restoranin shqiptarë ka qenë se Kastrioti djallë jam para shumë viteve,
më ka kërku një restoran, më ja propozu një restoran shqiptar, me qëllim për mi dërgu njëzit që i njef, edhe nuk më pas me mundësi për mi afru një tilë. Pas taj që ka mdo, aty ka rinë sikur ide. Ide ma shumë për me hapë dhe qka tradicionale, me hapë, nuk e kom mendu në njerë, se kom pas pas qenë punë në restoraneve as njëherë, po ideja që nuk është një, ideja që është duhet me qenja, kjo ka qenë edhe shtytja për me hapë. Edhe normal, dhe ku ka spakti 16 vite, 17 vite, koleksionimi që e kom bërë, koleksionimi të artefakteve e gjona të ndryshme që janë në për restoranin tonë. Thjesht, ka qenë rrugëtim shumë i gjatë, edhe si është tashmë më herët, nuk e kam menduar njëherë që do të hapi restoran, se kam pas qenë asnjë restoran, por ideja për me hapë restoran shqiptar, ideja për me transmetu tek të hujt, tek amerikanë, kulturën, traditën tonë, me thonë një gjatë jetë, se italianët edhe shumë komësi tjera që kanë arë të shtetë bashkume të Amerikës, edhe kam pas një reputacion jo shumë mirë, mes kulinarisë edhe mes punës të madhe që e kam bërë, ka ndryshuar edhe mentalitetin e amerikanëve për komësitë e veta. Çka komësi në botë që nuk ka kulinari, guximin shqiptar deri tash nuk e kem pasur me prezentu kulinarin tonë, unë e kom marë guximin edhe si shtash dhe ma jetë, ka qenë një rëktim shumë i gjatë, i mundimshëm, se për me mledh 17 vite artefakte me sjellë prej trojeve, prej Prizrejt, prej PS, prej Korqës, prej Gjëskot, kërkimet kanë qenë gjithë andej, edhe pozitoj shumë artefakte. Rezultoj jetë shumë sukses, shumë në gjitha kjo iniciativi, gjithë kjo mundim dhe gjithë kjo kohë e gjatë në të cilën e keni shfrytzu për me i nxjerrë të gjitha këto detaje që sot janë pjesë e këti restoranti që thamë është vlerësuar edhe nga New York Times, por me gjitha të letë flasim pak për atës e qëfar ofrot, sepse dije që në mikpritjen shqiptare ne themi buke kripe zemër, por është edhe ajo bujaria, është ne them grotësia, është edhe ajo afërsia që ne kemi. Keni arritur që dhe këtë gjë, ne them me përqute klientët, kush janë klientët e restorantit? Ka besoj edhe shumë të huaj përveç shqiptarëve që jetojnë atje dhe që besoj se vine dhe e largojnë sa do pak malin e gatimeve shqiptare në New York. Po, të gjë për me, është 30.000 gjëhet e asaj që kështë duke bisedu ma herët, për me marë guximin, për me hapë një restoran shqiptar, marë guximin për me prezentu popin tënë, komin tënë, në kulinari. Për me prezentu njërë sakt, na definitivisht, për pas pjesën e koleksionimit, ke marë obligim për me prezentu shqimet tonë ashtu si që prezentohen edhe në Kosovë dhe në Shqipni. Njajtë në kohë, kërë ke marë obligimin, kërë ke marë guximin për me hapërës një restoran shqiptare, kemë kuptu se njëzit huj kërë në vinë Amerikanë, përse kërësështë në dy restoranet, një kemë klientet Amerikanë, e kemë ditë se me dëtyrë për me folë shumë, me folë mirë, me folë amet, me të regu se që kush jemë, mes ushimit, po dhe mes artefakteve që kanë gjinën aty. Stafi jo në kalon në për trajnim, për edhe shumica të Union Shqiptarë, e njofin historinë tonë shumë mirë, e njofin artefaktet, por me gjitha to, kalojnë e për trajnim se si për cilin traditën, kulturën, artefaktet, ushimin tek klientet e huj. Si që cek edhe ma heret, Manhattan dhe Stanfordi, shumica klientet e janë në Amerikanë. Edhe është kulmi i kulmi knasis dhe i emocionit kur i sheft hujt, se si i thithin informacionet tona, se si marin informacionet tona mbi, edhe kureshtë aty në është jashtë zakat. Kurse pjesa e tjetë që e ceket të shqiptarët, normal që shqiptarët vinë aty edhe nuk është që i shofin atë gjarë për të herë parë, sepse këti kanë po edhe prej nga vinë. Mirë po, vinë edhe e shujnë etjen për kuzhinën edhe për kulturën që e kema tje. Knajsi e madhe, jashtë zakonisht knajsi e madhe është kur prindit që janë këtu në Amerikanë, i sjellin fëmijët e tyre shqiptarë që janë, se
nuk kanë qenë ndonjëherë në Kosovë, se ka tash shumë të tillë, edhe vinë edhe i tregojnë fëmijëve tyre për ushqimin, për gjithçka, për herojt tonë që i kemi në për farë, në për fotografitë e tyre që i kemi varë, në për mua, rilinda si tonë që janë gjithka. Kështu që një prind shqiptar që e ka një fëmijë i lindur në Amerikë këtu, që nuk ka shumë njëri për kombin tonë, për Shqipërinë, Kosovë, tek neve në restoran, u shqetë edhe ndihet shumë kënaq. Dhe kemi arrit dhe jatë pikë, qëllimi ka qenë, edhe aty jemi. E keni arrit qëllimin. Të Rigugaj, ne të falenderojmë shumë, ke shumë knaci që të patëm në lidhje të drejtë për drejtë, edhe kur të vjenë në Prishtinë, besoj që do të kemi ose ne në New York. Ose ne në New York do të vim vizitojmë, edhe gjithë shqiptarët ku do të që janë të vinë edhe të ju shohin nga atje. Faleminderit juve, mirënjohësi. Faleminderit, faleminderit shumë.